Derin koordinatı. Portfolyon yan, çuşe të nanda ka qenë Departamentin Ndërmarrje Publike. Në kohën kërën kam e pa marrë këtë përgjithësi, kanë ekzistu 5 divizionën këtë departament. Ka qenë një për aeroportet, një për telekomen, një për hekururat, një për energji, edhe një tjetër për ndërmarrjet e ujrave dhe të betulinave. Ndërkohë që po flasim, kemi qenë antarë ndër një parti politike? Jo. Tani, a jemi antarë ndër një parti politike? Jo. Zyrtar? Jo. Kshilltar të Ministres së Tregtisë dhe Industrisë. Cilës? Ministres Bajrami. Hikmete Bajrami, kini fjallin. Në vëllë, në kohën kur ka qenë koalicioni PDK-LDK, 2014-2017. Do të më pa dokumentet, zëtë deputet, sepse në këtë proces kanë qenë krejta të të përshy, është të regulatori i energjisë jasë e kohë. Janë dëmën krejta të tërë që kam pas një përgjithsi për gjitha proceset jasë e kohë. 2007 është koha kur Vala ka qenë vetë një operator publik i telefonisë mobilë në Kosovë. Edhe në atë kohë ka qenë aktiv një tender për me fut konkurencen. Në këtë kohë që ti po e potencion, bordi ka pas kërku nga menaxhmenti që të futet si tem e mledhjeve të bordit e përhershme, Vala ka shi konkurences nalje. Edhe është kërku për i menaxhmentit që do më hanë të vinë me propozime konkrete se qysh kompania mërët më përgadit për konkurencen. Kam nuk e li qenë pjesë asë një procesit të privatizime dhe përgatitjes në privatizim të ndërmore publike. Mira, keni informacion për një se si është, si është do pjesë të pasurisë të stacionër, që ka që shumë shkufjot dhe një mbojtjes, dhe ato e në privatizum, dërsa stacionës i këtë tjë dhe jo. A qëfar mund të na jetëme më shumë neve, ajo si komision, apo informacione, që të shmija ju, a tjetë, në dimu se mjaftë u shumë që të zborën, apo të kuptojnë së më shumë dhe së më mjë këtë proces privatizimi. E që të punë se ju, a kini posën do një rrasë që dikush nga eksponente politikë, a ju ka bëndo një pension, kërcenim, shantaj, me që vëjmë që të ndimoni, di kanë ndo një proces. Qëfar cilësie kini qenë pjesë agjensisë e privatizimi? A kini qenë do njerë i angazhuar në kabinete të do një ministri, apo ministre? Arsyeja pse ju kemi ftu, ose pse në fakt kemi bë kërkesë që t'jeni dhe ju këtu, me gjithë se e keni menazhu pjesën tjetër, ndoshta të AKP-së që ka qenë menazhimi i ndërmarrjeve publike, të AKM-së, kërkojmë ndjes, ka kalu një kohë dhe ne po i referohemi gjithë një si e njëjta, ka qenë pikrisht për shkak se disa herë kur kemi ngrit pytje për disa qështje që kanë pas të bëjnë me procesin e privatizimit, na kanë drejtu tek departamenti juj. Pra është rasti konkret që ka të bëj me Kekun edhe Feroniklin. Edhe një kontrat të nënshkruar me Kekut edhe Feroniklit për furnizim energji elektrike me çmim në çmimin e tregut. Edhe kur kemi pyetur se pse ka ndodhur kjo kontrat, na kanë drejtu që t'ju pyesin juve, sepse ju e keni menaxhu, pra atë departament që e ka mbikëqyr ndërmarrjen publike për prodhimin energjetik e Kosovës. Çka mund të na thoni pra çysh ka ardhur deri te ajo kontratë? Edhe cila është arsyeja pëse është në shumë atë qmim. Të është marvesha, si që është raportua së kohë, por edhe si që kanë deklaru më pasta edhe menajmenti i Kekut, ka qenë te për e dëmshme edhe humbjet vjetore të Kekut janë logarit dupon 20 milion euro. Do më thonë, ideja fillestare ka qenë, cila ka qenë? A ketë mobil, operator mobil virtual, apo të ketë një brendim tjetër me targetu një segment? Operator mobil virtual, se në ishë s'ke mujte me operu.